ambasadorja e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim, ka dhënë mesazhe të forta në konferencën Forcimi i Drejtësisë Penale, pas urdhrit ekzekutiv të presidentit Joe Biden, që përfshin Ballkanin Perëndimor, i cili parashikon bllokimin e pronave dhe ndalim të hyrjes në SBA të personave që kontribuojnë në destabilizimin e Ballkanit Perëndimor. To fight crime, including... Ambasadorja Kim tha se aksionet e ditëve të fundit të bëra nga SPAC, por edhe gjatë këtij viti, janë rezultati një pune të gjatë. Për ambasadoren e SBA-ve, Yuri Kim, ndjekja penale në luftën kundër krimit nuk varet nga puna e vetëm një institucioni, por te puna e përbashkët dhe bashkëpunimi. Yuri Kim tha se ngritja institucioneve të drejtësisë ka qenë një hap themelor i reformës në drejtësi. Sistemi është funksional, por nuk është ende në majtë të performancës për shkak të mungesës së personelit.